Neve nuk mund t'a lejmë asë dhe një ditë shpinë. Kush e di, do zoti, po u bëjmë edhe nga gjendja ekonomike më mirë, e do t'a bëjmë shpinë akoma më të mirë, që nga themeli do t'a prishim e t'a bëjmë. Bile edhe fëmijëve e u themi, në qofë se u i rëtë mundësia, duhet mos e lini, do më tanë se ato 5 ditë që t'beni pushine, në dhe njështë që t'beni këtu, dhe nuk i beni asë një vend tjetër, dhe që t'jene edhe pashtë nëzime, dhe si klime, dhe si ujë, dhe gjitha drejtime, dhe si ajë, se këmë të shte njëjë, do më tanë që ujë i vërtet, është i mirë, po kur e pia të peburimi, do më tanë që atë kumburon, se vërtet nuk i për një randë malo, po që se silet në një qezë më lartë, në tubacione, përse di nuk quet ujë originash. Se kur e pia të peburim, e një është ujë originash. Edhe plus që nuk është një vend që nuk ka spërkatje, që unë patatja nuk ka si loj spërkatje, asë për buborec nuk spërkatje, të dusë për dhe vruke dhe edhe kimi kate gjera tira, dhe vetëm e pjë organikë. Edhe kjo patate e ronë për shemëll e shkullim shtatore, neve, ronë dhejë në fund të majë që rëshorë, do mëmë. Rinin mire kemi kaluar, se gjithmonë në fillim emigronin njëzit që vuanin, që më nëndër njëtë. Njëzit që s'kishin, që në spotën tanin bukë ose shinin keqë, se ne kemi bërë një jetë të mirë, edhe më për para. Për shumë unë, nuk fotem të mburën, po kisha një nenë shumë një koqire që kur do që vinja me orkestrën, mi dinte ato plashka grenzë. Në të grenzë, i themi, te kurosura, i madhe shumë shumë. I dinte o borit ajo rrugës, s'kisht asë një grua në fshatës. Dhe duke qenë i tim, dhe ashtu, nuk e brastit në fshatës, e nuk vua një ashtu. Pa pashti që nuk mund esi e shumë nga ekonomia. I po e patëm si e pi qendrë, kështu pasaj që vërtet ne do kontribuojmë këtu, po pikën të përmiti e qitë të shkonë në qytetë, për shemë të në lidhës si pas shkollën, si pas aftësis që kishin të valdojnë shkollën, dhe që gorin atë vetin e tyre, se këtu nuk ishte për fëmijë. Aji që ishte një vëllaj dytë, ishte brigadire, jo dhe ishte si pasërini, se dhe ishte shumë shumë, si mund të njëllë, e dërguan në kursat e për klarinet, atë vëllajnë. Kurse unë isha këtu, edhe kisha unë shumë këtë shqipa, e kishte si mund të them, si mund të them, do më tanë, si konsiderat në shumë për të, si shoqëria, si konsiderat për të ashtu, dërguan atë në kurs. Edhe i shkonte dhe vinte në kurs, vinte këte, dhe që kur vinte këtu, unë bleva një radio i Liria, në banjë do, edhe unë isha aqë qëtë par muzikë, sa kur gjonja muzikë, do më në qoni së të do, në banjë me vete radio, ku do. Ato radio i Liria kështë në mëdha ato, me bateri, djeli, e kështë në volume ato. Kudo që shkoja në punë, në aktivitet, në banjë me vete. Edhe mësonja pisë në i tekshme, në ajo. Edhe kur vinte vëllai që shkonte e linte klarinetën këtu, kur ne merrja tash klarinetën fshehur aty. Edhe përpunonja vetë klarinetën. E pastaj kur vinte ai unë linja prap aty në vend, linja kallama që qushin, i linja vetë në kosë aty. Dhe kur vinte ai zinte gjithfare. Pastaj pasi kaluam 4-5 muaj, ai 3 muaj kishte kursin. Dhe arrinti ishin tan 3 shokë të fshatit ata dhe bënin prova. Dhe pasaj tash unë më jetë mua pak klarinetë. Dhe mua klarinetë unë, dhe ata dojnë se ashtu. Kur bëra një pjesë unë pasaj, ata po që ditë eshin, të shimë, si ka mundësi kë, ke ka mësuar. Dhe se kisha ndishme intimet muzikës, dhe i shoqëronja më mirë ata pasaj, dhe gjithë e vlajtë. E vlajtë tim tha, unë ufqem kam për klarinetë, dhe mua një hodhë klarinetë. Dhe më dha mua. Pasaj e tjetëri, kishim edhe fisarmonikë në intim, pasaj, vlajtë mua një fisarmonikë. Edhe vazhdoj e kësa, po pasaj unë isha vajtonja që në gjerë. Dhe vazhdova rreth 18-20 vite, dhe në 2001 në orkestrë. Si binja shkonja në Durrës, Tiranë. Unë fëmijë të kam një në Tiranë, një kam në Itali ka i kërë. Gruane ka i kërë zonja në djallin në Tiranë. Unë gjë e ndishka dishtë të thosha se duke fjallë që fjallë pas më shumë, kur u prisë sistemi, ishim unë vëllaj dhe ishte e në tjetër në fshatë, unë vashë një mendim. Ta shumë që tecit, punat, punojmë, duhet bëjmë si punë bashkimi të tre. Të bëjmë një stat blektorie në amë të fshatit, të blejmë një makinë të ashtë një zëtor e një punë blektorie. 300 krerë për shumë ta mund të bëjmë, dhe një tjeni të tre të angazhuar, se bëhet puna më mirë. Dhe e më mirë, i po këta nuk më randë akord, se thamë, kjo që lafën shumë do punoj më pak.
edhe nuk na isi të dhe, po të shtetësu, gjithmonë është si kooperative vogële, jo? Do kështetësu ri puna, do të punoj edhe me njëtë edhe që të kështetë një gjerë.